Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Numri i lartë i vdekjeve nga COVID-19 po e përcjell Kosovën më shumë se një javë. Vetëm dje janë raportuar edhe 32 raste të vdekjeve nga koronavirusi. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 1612 raste të reja. Shumë të infektuar janë duke u trajtuar në klinikat e QKK-s dhe në spitalet e përgjithshme, ndërsa vetëm në klinikën infektive aktualisht janë të hospitalizuar 117 pacient, prej tyre 6 janë në gjendje kritike. Ndërko ambasada e shteteve të bashkuara në Prishtinë u ka bërë thirje edhe njëherë qytetarëve të Kosovës që të vaksinohen sa më shpejt kundër COVID-19. Për mes një postimi në Twitter kanë thënë se njerëzit i pavaksinuar kanë 17 herë më shumë gjasa që të shtrohen në spital pas infektimit me koronavirus se ata që janë plotësisht të vaksinuar. Ambasada e Amerikës ka publikuar edhe një videomesaj të Ministrisë së Shëndetësisë me antët të cilit u bëhet thirje edhe grave shtatzëna, nënave gjithënse e grave që planifikojnë shtatzëni që të vaksinohen në mënyrë që të mbrojnë vetën. Nga fundi javës së ardhshme ka gjasa reale që spitalet dhe klinikat të furnizohen me antivirale në shumë përfolur Remdesivir. Këtë ka bërë të ditur për të kënd drejtori i SSKUK-s Valbon Krasniqi. Ai po ashtu tha se gjatë vikendit ose të hënën edhe 750 persona shtesë nga stafi shëndetësor do të jenë të angazhuar nëpër klinikat dhe spitalet e vendit tonë. E kryetari i PDK-s Memli Krasniqi tha se qeveria ka dështuar të menaxhoj situatën me pandeminë. Ai në një konferencë për media tha se faji nuk duhet t'u hidhet qytetarëve për shkak të paaftësisë së pushtetit për të parandaluar këtë hov të kopshëm. Krasniqi tha se qytetarët duan të vaksinohen, por problem është që nuk ka mjaftueshëm vaksina në Kosovë. Më 17 tetor në Kosovë është para partë të mbahen zgjedhjet lokale. Si pas ligjit, fushata për këto zgjedhje parashihet të zgjas 30 ditë. E rritja e numrit të infektuarve dhe rasteve të vdekjeve si pasoj pandemis ka bërë që të shqyrtohet mundësia shkurtimit të fushatës. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku është drejtuar liderve politik me kërkesën për shkurtimin e fushatës në 10 ditë. Edhe qeveria mbrëm ka deklaruar se e mbështet propozimin që të shkurtohet fushata zgjedhjeve lokale. Zëdhënësi qeverisë ka thënë se qeveria kurti është e hapur për bashkëpunim. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është takuar me presidentin Zvicra Ngaj Palmerin, me të cilin ka biseduar për bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve me theks në sektorin e ekonomisë, të arsimit, bujqësisë e shëndetësisë. Osmani në profilin e saj në Facebook po ashtu ka paralajmëruar edhe në nënshkrimin e një marrëveshje me tregti të lirë ndërmjet të dyja vendeve. E kryeministri i vendit Albin Kurti u takua me shefen për politikë të gjerë evropiane të Ministrisë së Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar Sarah Graham, duke vlerësuar rolin e rëndësishëm të Mbretërisë së Bashkuar si aleat i Kosovës. Kryeministri Kurti shprehu mirënjohjen e thellë për ndihmën dhe për krahjen që shteti britanik ja ka dhënë Kosovës. Ai tha se avancimi i FSK-s në një ushtri moderne i kontribon paqes në rajon. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkëmirupafshim.